A beson li në Zot, dhe nëse po, pse? Shiko, që të besoj Zot, duhet ta provojmë praktik. Provimi praktik është që të mos ketë diferencim të madh midis të varfërve dhe kapitalizmit. Kemi një diferencë shumë të madhe. Kapitalistët borgjes janë në stratosferë me pasurinë e tyre, duke grabitur, duke thithur gjakun e këtij populli kanë vajtë stratosferë. Atëherë, sipas me, përderisa nuk ka provë që të vras, të shkatrojë njerëzit e këqij, Zoti nuk, për mua nuk ekziston. Qeveritarët, deputetët që po i thithin gjakun këtij popull. Atëherë unë do të bindem se vërtet ka Zot. Po, besoj. Se beson. E besoj se jam musliman. A je lutur ndonjëherë Zotit për ndonjë gjë? Po, jam lutur. Çfarë lutje ke bërë? Po kam bërë lutje, Zot na ruaj, Zot kshoja, kshoja, ne. Unë besoj në Zot edhe në bukuri. Po më shumë? Normalitikisht. Çfarë ta merr më ja ti? Bukuria për Zot. I herë Zoti më ndaj ti. Zoti jam më i madh se ju. Një shamir djelesh, a ka dole bukur e jo? Po besojmë Zot, se Zoti i shef edhe njerëzit që bëjnë mirë, i shef edhe ato që bëjnë keq. Zoti është i plot fuqishëm, nuk mund matë e mine me Zotin. Nuk ka ndodhur diçka e keqe në jetë, a keni vendo një herë fajnë Zot? Jo, asnjëherë gjatë botë. Vetëm kam thonë, o Zot nani ma. Më ka ndodhur fatkeqësi. Dy fatkeqësi, po ata janë punë të Zotit, që Zoti siç na ka thënë në jetë, ashtu do ta marrë çdo njeri, po me fjalën e mirë ka thonë ai. Kur të ikim nga kjo botë, kemi një fjalë të mirë. Kaq kisha. Po është një fuqi që kërkush se ka pa faktikisht, por është një forcë mbi natyrshme. Si zbesojmë Zot? Pse? Pse se Zoti na ka krijuar? Gjithmonë edhe pa ndonjë ngjarje kam thënë Zoti ekziston. Po, ekziston vërtet Zoti. Edhe tek ai mbështetemi dhe falenderoj me adhurojmë çdo ditë.